Mirëmbrëma shikues të nderuar të Orës Nacionale, me ju sonte unë Benita Musolli. Mëngjesin e sotëm, koordinatorja e komiteteve në lëvizjen vetëvendosje, e njohur në opinionin publik si një nga emrat më me ndikim në këtë parti, është intervistuar në Prokurorinë Speciale. Nacionale solli pamje ekskluzive teksa shihej Zonja Mihali, duke hyrë në objektin e prokurorisë, kurse një koment se çka po ndodh me këtë rast, e sjell gazetari Berat Buzhala. Në një shtet ideal, në atë shtetin për cilin angazhohet për çdo ditë Albulena Haxhiu dhe nëna parti, për mes reformave në drejtësi, që tu pas ka pakërim, sot ndoshta do të ishin taku prokurorët me Dejuna Mihajlin, për në kushte dhe rrethana ke tjera. E para, takimi kesh ndodhë dikun në podrumet e selis lëvizjes vetëvendosje edhe ato me ftesë Dejunës. Në momentin që kesh fillu intervistimi, i prokurorëve, dosjen e kishte hap Dejona e jo prokurorët. Blerim, e ka fjallin për Blerim Jusufajn, ti e punësu në prokurori me datën 23 shtator të vitit 2005, a je taku atë pas ditën kafiterin Amarone në sheshin Nana Terez me Nekibe Kelmendin dhe për çfarë keni biseduar konkretisht? Pak a shumë që shtu kish mujt me fillu biseda, e manej hajt kujtoj ti qka ke full para 19 vjetve mas dite. Pra, që kjo është arsyja pse kloni zdravë i jeb zërë, që thëj ke aliloj që jeb vurmak, që me ligjin e ty në të prokuris, prokurorët me i caktu vet e shefi e ty në më konë Dejuna. Sigurisht që partis non nuk i pëlqen as klima juridike, as konfiguracioni raporteve drejtësi qeveri, ani pse shtetin pej vitit 2019 e kanë nën kontrol. Kur po tham shtetin, po mënoj financat, po mënoj tenderat. Mbi 80% tenderave jepen në mënyrë një burimore, kurse në majët kësoj piramide është subjekti që sot kënë prokurori, Dejuna Mihajli. Nuk bëj pjesë për aty në njerëzve që e shohin Dejunën si njerit fuqishëm. Dejuna ka fuqi qatë sa jep Albini. Kjo s'ka fuqi organike, kjo ka fuqi delegume. Mirë po, është në majët piramides tenderave të punësimeve dhe të linqimeve. Albini i besën Dejunës për një arsye. Nuk po tham me të keqe këto, veç po tham realitetin. I besën Dejunës sepse Dejuna nuk ka familje këto, nuk ka as ambicje personale. Është fikall vetë në Kosovë tash e 20 vjetë. Sikur qysh është Albini, nuk ka as bab, as non, as prind një, as prind dy, as grua, as burr, as fmi. Pra nuk është e lidhën emocionalisht për venin, është e lidhën emocionalisht për pushtetin. Ani pse kur në vota s'ka dal, kur nuk është emëruar në institucionet qeveritare, ajo sot është pyet nga prokuroria për rolin që e ka pasur në dallaveret e Kekut, në komunikimet që i ka pasur me Nagipin Krasniqin. Kur ja kanë marrë telefonin e Nagipit, në WhatsAppin e tij janë gjetë mesazhet e Dejunës, ku ajo thuhet që ja ka tërhesh vërejtjen e Nagipit për tenderat. Pra as nuk është kon ministre, as kryeministre, as shefi i prokurorimit, as sen miket tok, po me gjitha to, aja e shkru Nagipit me plot autoritet, lidhur me tenderat e Kekut. Nëse që kjo nuk është krim, e nuk është qasje mafioze, qka është? Me qëfar pushteti është kone veshën kjo që me i thonë drejtorit Kekut kujdes për që tendera, për që tender? Me qëfar pushteti është e veshën kjo që me cakturi lindin rëtë kë? Me qëfar pushteti është e veshën kjo që me jaqu fjalimit deputetve? Pra që kjo është shteti i të drejtës, i reformave të Albulenës. Si pas që ti shteti, Dejuna nuk i shkon veç në majet piramides se tenderave dhe të punësimeve, por i shkon në majet piramides edhe të organeve drejtsis. Në qëtë shtet, tavolina i shkon pak më ndryshe. Nuk i shku Muhameti të Kodra, ke shku Kodra të Muhameti. Nuk i shku Dejuna të prokuroria, kishin orë prokuror të Dejuna. Kujdes, më nënë shkurt që kësë kënorë mundet mu bo realitet. Më ledhë një metë ju që keni halo një tru, integritet, personal, shtetin e runë, balanci dhe kontroli. Shteti nuk është shtet,
kur kontrollohet pej strukturave parapolitike që nuk janë as të zgjedhuna, as të votume, po që veprojnë hije me një fuqi enigmatike, çfarë ka de juna. Si do qoftë, së dhe gjumo, lejoni mi falenderu sponsor të emisionit, të ditarit, të këtyne që po këqyrë në TikTok dhe në Facebook, është Kudo e Simit, që është platform e simit elektronik. Pra nëse shkoni jashtë, ose vini mrena, ku lutoni, në vend roamingut, e përdorni, mundi me marë aplikacionin e Kudo e Simit, ose në webin e tyne, edhe kam i kushtu ma lirë, cilësia shumë ma mirë. Pastaj është Espresso Pavin, i kumpi një dysët, me shprejs edhe një dy tjera, është pia natural, prodhim vendor, është uj radenska me tri zemra. Shimi nesër. Gazetari Oqean Dërmaku sjell një rrëfim të rrallë ku një grua thot se është viktime mashtrimit nga një mërgimtar. Dëgjojeni rrëfimin e plot në vazhdim. Jam Imrani, jetoj në Gjermani, kam tre fëmijë, me këtë personin që kam probleme pak, jam njoftu në vitin 2021. Edhe shoku emri ky? I Vitinjës, me një fshat të Ljubishtas. Edhe ky jeton në Gjermani? Edhe ky jeton në Gjermani. Okej, okay. Kur jeni njoftu? Jemi njoftu në vitin 2021 tan. 2021? Po. Edhe çka ka ndodhë, do më thonë? Ka ndodhë, ka mashtru, une e kum dashtë, kështu ja zakonisht, edhe ja ka fillu të mashtru. Ja ka fillu të në formë të më lypë pare, të më lypë një 1.000 euro, dikur ja nisi me 5.000, me 10.000, me krejt, edhe komplet ja ku më dhonën afer 100.000 euro. Afer 100.000 euro ja ki ofru? Ja ki dhonë ndërku, copa-copa? Po, copa-copa ja ku më dhonën, po. Po, kur po thënë e keni dash, e keni pas raport shësror, e keni njohë me familje? Qashtu dyqysh? Po. Po, qashtu dyqysh, ai më ka pru familjen komplete one, me grue, me fëmi, me krejt. Do më thonë, janë njëftë një familje edhe në Gjermani? Krejt, krejt komplet janë një familjen. Edhe qa ka ndodhë, qysh ka njësë mashtrimi? Mashtrimi, ka njësë pare dhe para? Mashtrimi ka njësën me 30.000 euro. Po? 30.000 euro të më thonë si une kam e qirmi një biznis, ose bomi diçka, po spari pa e qelë biznisin të ndërtoj shpijen. Shpijen e vetë e ka pas të regullu më kështu... Shpijen në Kosovë? Në Kosovë, në Kosovë. Po? Shpijen e ka pas në veç kështu ndërtu me... Në bloka, po në bloka, e kur ja ka fillu me mu, aj komplet e ka me renovime, me kësi, që që thujnë, mobile, me kret komplet e ka bo me... E ka ndrejt prej juve? Primi e ka nërreq, prej pareve të mija. Po? E para si sajna, kjo ka ndodhë në Kosovë, ta shë në Gjermani? Kjo, që kjo, si ja këmdo në pare në Kosovë ka ndodhë, po. Për shpijen, të më thonën si ajtë prinoti ta bajnë një shpijen, se ti e di se ti kime jetu në qëtë shpi. Do të thotaj të ka mashtru, po, si keni me jetu po, bashkë. Po, si kemi me jetu bashkë, po, edhe unë e këm besu, shumë i këm besu, edhe këm thonë, okej. Okay, yeah. Sa thejke ajtë qëtu, thejke ka munda për i gruës e kështë? Po, ka munda për i gruës, ka me të mërty, krejtë që të gjona. Po, pasi. Edhe 30.000 euro, ja këtë dhonë? 30.000 euro, ja këm dhonën une, që aty në Rosla, a mo, 10.000 euro mi ka morë këtu, edhe 20.000 euro ja këm dhonën atje, në Gjermani. Në Gjermani? Po. Po, e tani mas që sajna, do më thona, e lajmërove rasin në Gjermonia, diçka atje, halja vazhdeshe me besu? Jo, unë këm vazhdu me besu, të më thonë si peqelmi edhe një firmë. Ku, në Kosovë, në Gjermonia? Në Kosovë, një renta, peqelmi edhe një renta, një 50.000 euro mi pas, edhe e bojnë edhe rentën, edhe ata me dhunë, duash me mi gjetën, duash me mi gjetë edhe... E bona. A do ishe ti me qelë biznes, do më thonë a menesh, une, a besoj ishe ti halasje? Une i besoj isha edhe për qatë edhe veprova. Une i besova ati shumë, se ta shajtë e reguloj shpijen, që ta shë edhe biznisin për qelë, edhe ta, une ta ka me t'i dhonë, ta kena me qelë biznisin, ta kena me janisë ta me punu, ta edhe kur të kryet krejt e di si fitimi, me mi këthuj paret, po e atë pjesën shka kena me punua
pra bashk i dajnë apërgjys. Po, për këto, e keni edhe nëj letera? Kemi, kam, po. e keni mi prej... Ok, ta është vis me saru edhe për opinionin. Do më thonaj, po. Në qëtë ras, do më po. Po, ju ka thonë juve që 50.000 euro mi shti ju, a i mës më shti pare. A i asë një cent nuk e ka shtin. Ok. I ku mërë 10.000 euro une, 10.000 euro a i, prej Gjermanie në njësë me kjarë të këne. Pare të uja? Pare të mija. Po? Po, 10.000 euro unë jadash, 10.000 euro të mija, gjoja se dhajtaj, se zgudzon ma shumë bim pas në përkëfin. Apo, do kona që duesh mila imru? Po, po, a i 10.000 euro. Edhe kur erë dhe të këtu i kënë zere 30? Edhe 30.000 euro i këmë zere në mas, se di veç një janë një javë në ashta ka shku, 30.000 euro. Kënë se për mi blik herët për rentakar? Po. A u registrua i biznes? U registrua i biznes, i krejt në regull, këtë më të kje kime arti, kur si jam unë ti ki më konë këtu. Po. Krejt të di... Së po di që shme thonë, ti ki me majtën, s'kam nevojnë me tjetër kanë, aj absolut së m'kallon me hi mund në atë lokal. Edhe plus... Që s'kallon me hi, e kemi marri lokalin e krejt? E kemi marri lokalin, po më ka thonë minjarja këmë dhonë 500 ratit lokalit, gjoja se ja ka dhona, nuk e di. Po, i ka ble kjerët, mu të më tonë në 7.000, 8.000, 9.000, ku e di në se sa, aj me siguri i ka ble ma lirë. Po, e këmë... E krejt parja të aj ka mejtën. 50.000 euro, a i mu mi ka morë kështu pare të thata edhe që ato 30.000 euro atje. Kur po thënë i kini nëzirë pare të bashkë tani këtu? Po, bashkë. Ku në cilin vend kini shku? Ferizaj, këtë rajz... Po, okej, në bankë. Po, në bankë, i kemi nëzirën. Vesh do më thënë a i ka sirë me ty? Me mu, po bashkë kemi një aty edhe a i ka morë, se ishtë të me një farë koferi, edhe a i murë qështu pare, që qështu, edhe kemi shku naltë, për me vetën, për me qelë rentën. Po. Po, edhe kur kemi shku në altë ato të atën, kujni të qelë në viti, dhe e për në viti, tha duni me shkue. Ta është dhe më thonë, paret ju i këni nëzirë i ke posë në bankë tënde, në kartel tënde. Po, në kartel të ime erdhen për Gjermanije. Po, se me ndovë amës e këni marë kështu kredi. Ja. Oke, ta është dhe më thonë, qëto pare, këni shku për me blekirët. Po. Ti nuk i posë, kur djeni, sa kushtë në kjere, a je konë herë me naj pazarë? Ku ka shkuaj, mu nuk më kalon prej kjerit me livrit. Aj ka shkuaj, ka dali ka bo pazaret. Po, boni 5.000 euro, boni 6.000 euro, boni 7.000 euro. Gjatë qësaj kohë, Imran, po më interesan me ditë, a ka vazhdu, a i me të thonë ty që na kina mu martu e kina? Po. Po, ti ki me gëzu këtë shpi, ti ki me netë këtë shpi. Shpi në vetë? Shpi në vetë këto në Ljubishtë. Po, do të thëtë a i vazhdejke me të thonë ty me qitë nga i thitje që kjo investim është të ubuj për bashket, për një jetë të për bashket. Po. Ok, ti e ki besu... A kryesuarja, po i kumë besu se kryesuarja aja prap ka me këthy parit, për na kena me pas biznisin edhe kemi me jetu qyshdua. Po, ti e ki menu që edhe pëse po investan veste, prap kanë më këthy që të parit, ta ne e ndonë një fitimin. Edhe ti ki besu shkaku pasi që ka pas kontrat, do më thonë e keni në shkru letra kështu. Po, jashtë asë një në 50.000 eurove, a ka pas në herë tjetër, do më thonë, kur prap je detyru me dhe... Non-stop. Unë e këmë pas bankën edhe këtu, e këmë pas edhe në Gjermani. Kemi shku... Logarim bankarë? Po, edhe këtu, kur ashme në Kosovë, ajte shko mi mërë me 1.000, ajte shko mi mërë me 2.000, ajte shko mi mërë me... Non-stop. Që ju ka ndasht ati? Ati si ju ka ndasht, mu ja, ati si ju ka ndasht, me dhunë umë qajke me shku me morën, mi morën ato pare në përbonka. Si këto, si në Gjermani. Po, në krejt qëto, du më thonë premtime që ajti ka dhanë në krejt qëto, a ka qenë në herë në djeni edhe bashkërti ati aktuali, du më thonë, a ka qenë prezencë? Prezencë o konën, ja, nuk o konë. Bashkërti ajo, a bashkërti ajo konë të une, ka netë, ajo pa tjetër ka, edhe veç më konë njeri pa menë, pa ditur, më konë si së mundët me kuptu dishka gruja. A ka di që në duhet që lërejnë të në bashkë? A më ka thonë po, a i mund ka thonë po, edhe me grue me kretë. Kur arë puna për me shkune, jo ti mësaj dhe në viti, për shkone mësë me shkune viti. Oke, tani a njësi që kjo, do më thonë shenjat e para? Tani a njësi që kjo shenjat e para, që tu ja ka njësën, mësë me mblonë me shku, nejti një muja, dyja, nuk e di se shka me familje, me kretë e festu të asi, shpijen si e kanë bon, e rentën si e kanë bon, edhe imroni kërkonë. Po. Kërkonë s'ka egzistu maja. Po, edhe fëmive të, dhe më thona, mujtëm ju të regu për këtë njënën? Ju këmë të regu, shumë vështire këmë pasë,
Shumë, po ju këmë të regu e këmë pasi vjeti... Ti ju këtë regu masi ka ndodhë, krej dhe më thonë, kur je një e mashtru me mo, kishku... Masi ju bone e mashtru me, ju këmë kalëzu, po... A ki paracit që të rast në polici? Që të rast e këmë paracit në polici në vitin, po, po edhe mendoj si edhe në Gjermani ka me qitën. Po, ta shka dhe akta kuzë për qëtarën të karë. Po. Në Gjermani ka pos pare dhe atjesit ka marë? Gjermani edhe atjem ka morë pare të shpija, ka morë pare të shpija, ka ardhë, kishe gjoja se për qikën e vetë, 15.000 euro, njerë mi ka morë 20.000 euro, e që qështu. Për qëto 15.000 euro, qëto a ki fakt e tjera? E kam unë atë një fakt, për 15.000 e kam, edhe një am duke këtë kam të shpija, për dy i kam, edhe kur një sens në i ka këthuje, ka thonën, javë këthej, ka 500 euro në mujtë, asë njerë. Do të thëtë edhe në Gjermëni, kur ju merë ke pare? Qëto 15.000 euro, po, qëto 15.000 euro, kur mi ka morë, gjoja se për qikën, se edhe në telefon njët, ajo shumë mirë. Për qikën e veta? Për qikën e vetë, po. Për qka? Unë nuk e di. A ti vështë dhe që mi azit me indi mu? Po, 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 gjoja se mi indi mu dishka, se ajo tha për ka 500 euro, po ti këthejnë mujë. Po. Edhe asë një sens ma ka këthy. E ta shëllë si të razë dënë me bo me parasit atje në policinë? Atje, edhe atje ka me parasit. Pas që krimi u kry atje i bjen, nëse është vej për penali, dhe më thonë nëse është mashtrim. Pa tjetër, veç jam të këshyre shka po bëhot këto. Po, edhe që sa ka akta kuzë këto? Që një vjetë e tejpër. A të kanë thirë në herë me dëshmu? As një herë, as një herë unë jam konë, 2-3 herë jam konë polici, ju këmë tonë se unë ja këmë pas mërë dy kjerë, a i pas këmë Gjermani ja mëra dy kjerë, edhe i pruna këtu në Kaçanik, edhe kërë këmë shku në vitin një apet, më therën atje, kërë shkova atë po më thojnë si kuj ki kjerët, pse i ke vjetë kjerët, ashtu në si këmë vjetë, na i kena të përbashkët, po, ashtu kemi të përbashkët, që që këmë vjetë? Po. Thash, ne kemi thash përbashk, thash, nësë nuk i kumë vjetë. Jo, a i kala imru si mi kalë vjetë kjerët. Thash, a i të letërëm, qka duhet, thash, se atë kritë me pare të mi janë blime. Kritë i kam ato në policinë. A u dash mi këthy kjerët? Edhe unë u dash, thash, nëse nuk i këthejnë kjerët, thash, i e arrestu me. Edhe unë i kumë këthy kjerët, thash, kjerët e ati, thash, edhe të ati, thash, kanë më konë këtu. Amo nuk janë konë atë. Po, qka kanë dohë ma duke kjerët? Unë nuk e di më kur gjë, unë mu kumë shku prapë në polici, i kumë thonë si qështu, ajdi duhet me, shka është bytje për kërët. Dëshmin në prokuroria, e kje thonë? E kumë thonë edhe në prokurori, po, edhe kërë kumë shku policim, ka thonë shko se prokurori ajdi. Kërë kumë shku prokurori, jam ka thonë mu nuk kumë interesën gjoj vetë kjerët. Domi total, sa më nën që ka shku diri me tash? Kështëre, une 120.000 euro e di si 100%. Që kanë shku prej te jetë e ka? Prej mi e jetë e ajë, si kanë shku për 120.000 euro 100%. E përse ka 1.000, e 2.000, e 3.000, e 4.000, me siguri bon janë 150. Okej. Ata 100%. E me letra me fakte, dhe më thonë sa menën që mund është me i dëshmu? Për me letra me fakte, e kam rentën si o qërë 50.000 euro, që të nënshkrimin që të 30.000 euro. Po? Edhe, veç në edhe bon ka, edhe si nëse... Që mundet me ditë? Po, mundet me ditën se kur kemi arë, kur kemi shku. Po, keni shku me nëzërë bashkë. Po, kemi shku bashkë, se arë bashkë kemi shku. Edhe unë i thëjshë, a disë janë njësa pak me dyshu. Po. Edhe i thëjshë, a unë e, i thëjshë, unë e dishka, nuk është puna në regullë me ty. Dheke, po ti mund është me bon. A di nëse së më beson, si kam e ti këthy, ti mund është me shku, edhe në bon, kalëzojnë se i nakon bashkë. Po. Dhe me kamerë, zë ty besë si këmë ditën e këtë sejnë. Po, dhe ke munën me mpa dhe mu si jam atë, qa jo dëshmi. Po. Po, ajmë dhe ke mu. Po. Imran, dhe ishtë ta me të vetë, kur krejt e keni planifiku, dhe më thonë, jetën e juju, se dhe shka masi vishë, po pretendën që e ka në lajthitje prej ti. Jo, a keni menu, dhe më thonë, me u largu prej familjeve, a keni pas me jetu në Gjermëni, si pas ideve të juja fillestare? Për momentin, në Gjermani këmë pas, e di me jetu e krejt. Edhe ajë thekës është? Edhe ajë po, njëre. Të na kërja ka fillu për qëto mashtrimet, dhe ke na duke me jetu këtu në Ljubisht. Po, familjet e juja kanë ditë fillimisht? Ajë ka thonë që i ka... Fillimisht, kërkush nuk e ka ditë. Familja jime nuk e ka ditë fillimisht. E, kërja ka njës me mashtruri, ju këmë kalëzu fëmive. A, okej, do më thonë, aj as gruzë vetë, as fmive nuk ju ka të regu që po dënë me jetu me ty. Do më thonë, ti veç ke menu, së është? Une ku menu, po une kështu realitet si që i ka okon aty të une dhe ka ditë se dhe me ata kumë folë, i kumë thonë, e di se u shka ka me... Me qikën aty? Po, me qikën. Edhe po, më ka thonë, e di krejtë situatën,
Okej, okay, edhe djali i vogël e ka ditë. Djali ati? Ja ti, po, edhe djali ati e ka ditë, edhe shumica të familjes vetë e ka ditë. Si ta është në fund, Imran, është ta që po edin krejt këtë farë, a që do këtë si plan, ose pretendimet e tuja që të ka mashtru e krejt, që ka menon për krejt që do, do më thonë, ti e taku me fmit, e ka ditë edhe ata, apo menon, apo dyshon që ka qenë ai farë plani i krejt tyne, apo... Unë po dyshoj si ka qenë plani i tyne krejtve. Unë kështu jam e bindur me mendën time se edhe gruaja vetë ka ditë, veç manipulime kanë pas me mu. Po, e kam përmisu kushtet e jetës kanë, vetë. Ajë mund ka thonë edhe që të banes me shitë. Qëta ku jemi tash? Qëta ku jam sëtë, po. Për mi dhonë pare? Po, për mi dhonë, për mi me shitë, edhe gjoja se me blenjan vitin, e ma a forësa të pari, ajo konë krejtë rejnë e mashtrime. Krejtë rejnë e mashtrime janë. Krejtë në fundë, Imran, do më thonë, cila është kërkesa ju të për organet e drejtësisë në Kosovë? Kërkesa për organet e Kosovës i lusë gjukatën, si ma shpet me sharu që të rast, po. Se më ka ndonë një rast shumë i kesë, si nuk e këmë besu kur, po ma ka bo besimi, si i besoj unë njerës dhe edhe shka si avlejnë, mirë po du veç drejtësien me këshyrë. Edhe e lusë, kush e shë që ta e lusë, si mos ma shtruhon lidhje pa lidhje, se unë qështja ma shtru, isha Allah tjetër kush, nuk du tjetër kush ma shtru qështu së kurone. Një kompleks banesor i papar deri më tani në Kosovë pëndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 yje ju ofron një jetë luksoze, diqeni në vazhdim. Espresso apo espresso, me rëndësi pa vin kafe. Pa vin kafe, aromë dashurie. Deodoranti për otalko, haro djersitjen, përqafo jetën. Kretë që ka duhet njëtë është dashuria, edhe një espresso e mirë, apo edhe espresso. Espresso apo espresso, me rëndësi pa vin kafe. Pa vin kafe, aromë dashurie. Rio Mare Tuna në Vaj Ulliri. Aqë butë sa që mund të merni me shkopim buke ose shkopim për ngrënje, e shishme me makarona, në pizza dhe me pesto. Po, makarona, tuna, pesto dhe mozzarella, të ushqyrit mirë dhe stilin italian, është e lehtë me tuna Rio Mare. Vetëm tuna dhe vaj mëj miri ullirit. Rio Mare, shije vërtet italiane. Për të gjithë ju që planifikoni të udhëtoni këtë ditë, lirë e mirë, na lejoni të ju njoftojmë se Ryanair ka sjellur revolucionin e çmimeve të ulta në Shqipëri, duke ofruar kështu 17 destinacione të reja për në dhe nga Tirana. Nxitoni dhe rezervoni vendet tuaja. E në storin e fundit, për orën e fundit të kësaj jave, ju të ndiqni moment të jashtëzakonisht interesante nga ÇKUK, se për çka e kemi fjalën, kronika e radhës. Oh.
Operacionet në zemër të rhapur kërkojnë një ekip jashtëzakonisht të madhe, duke përfshirë përveç kardiokirurgëve, duke përfshirë edhe anesteziologët, instrumentare, teknikët e perfuzionit, cilët përderisa na e kryjmë punën e zemrës. Teknikët e perfuzionit punojnë në pompën jashtëtrupore apo pompën mushkërisë zemër, cilët e kryjnë funksionin e zemrës edhe mushkërisë përderisa na e ndalëm zemrën. Gjithsesi mos harrojmë se kuadër këtyre intervenimeve klinika kardiokirurgjisë ka edhe 7 specializantë, cilët e kryjnë punën e tyre dhe gjithsesi në edukimin për gjeneratat e ardhshme. Në rastin që kemi tash të vazhduar në salën e operimit, është duke ndërruar valvula mitrale. Do të thotë është një pacient i cili ka pas probleme, të cilat na i përmendëm më herët, është diagnostikuar me kohë dhe kemi arritur që pa humbje të kohës të vendosim në salë dhe të ndërruat valvula mitrale. Pacienti i tillë ka pas një ngushtim të valvulës aortale, në këtë rast një valvulë jashtëzakonisht e dëmtuar dhe në këtë rast e bën ndrimin komplet të valvulës me një valvulë mekanike. Po në këtë rastin ton, për shkak të moshës nuk është e vjetër shumë, vendoset një valvulë mekanike, po emeta e saj valvulën është që gjatë tërë kohës, pacienti gjatë tërë jetës do të merë një bari cilë të hëllon gjakun, një që mos të vjetë deri tek blokimi e asaj valvulë. Përderisa valvula biologjike zakonisht preferohen në moshat e shtyra apo tek moshat e reja, tek sidomos te gjinia femër, të cilat kanë planifikuar për lindje. Përparësia e tyre është që nuk ka nevojë me marr barin që të hollon gjakun, mirë po me të tyre që kanë një zgjatje të kufizuar dikon rreth maksimum 15 vjet, prandaj në selektimin e llojit të valvulës edhe në moshën e pacientit merren gjithsesi këta parametra. Ashtu edhe siç thamë edhe më herët, është një pacient që ka ministruar intervenimet në zemër të hapur me ndrimin e valvulës mitrale. Tash është në fazën e faktikisht ndaljes së zemrës. Pacienti në këtë rast është operacion cilët na shfrytëzojmë edhe një pompë jashtëtrupore, apo na që e quajmë në mjekësi pompë ekstrakorporale, përse të përmes të cilës organizmi punizohet në gjak përderisa na e ndalëm zemrën për në kry intervenimin kirurgjik nevojshëm në këtë rast ndrimin e valvulës mitrale. Ashtu që thamë, është një valvulë ngushtune dhe mënyra nuk ka mënyrë tjetër përveç ndrimit respektivisht largimit të valvulës së dëmtuar me zëvendësimin e një valvulë mekanike. Sot planifikimi definitivisht është për zëvendësimin e kësaj valvule, valvula mitrale ose valvula e anës së majt, dhe për shkak të moshës së pacientit që është një moshë relativisht e re, vitet të 60-ta, kemi vendosur për zëvendësimin e saj me një valvulë ose protezë mekanike që ti japim me jetë gjatësi sa ma gjatë që më të shmangëm edhe reoperimit ma vanëshëm nëse vendosin valvulat në tipi tjetër që existen valvulë biologike. Me përfundimin e intervenimit kirurgjik në zemër, pacienti vendoset në mjekimin intensiv të kardiokirurgjisë dhe atë zakonisht në kushte normale që ndrojnë 48 orë. Pas mbikëqyrjes intensive të pacientit në ditën e tretë transferohet në repart, ku zakonisht që ndrojnë 3-5 ditë dhe pas këtë periudhe pacienti lëshohet në shtëpi. Të nderuar shikues, këtu po e mbyllim orën nacionale për këtë javë. Për më shumë materiale si këto, intervistat e plota, video storyt e shumta gjithandej Kosovës, mos harroni të na gjeni në kanalin e Nacionales në YouTube dhe për të gjitha video raportime tjera në faqen tonë nacionale videos në Facebook, si dhe në rrjetet e tjera sociale, përfshirë TikTokun. Faleminderit që na ndiqni dhe shihemi të hënën.